qindra mira dollar këtu mish, si ç'bëhet në fustanin e kanitës. Mirë që u përmbajt publiku. Pandi, të bën të pasur kjo vajzë. Tuna. Bukvalisht është gjithçka që më pëlqen rreth kësaj vajze, se kam thënë shumë herë, serioziteti i saj në punë, disiplina e saj pavarësisht moshës që ka, saktësia që ka, këto lëvizje të lezetshme që i modifikon edhe që përkundër atyre mundohet që të jetë sakt në performancë, dhe unë mendoj që është koha ne anëtarë të jurisë fillojmë ta trajtojmë si një konkurrentë të moshuar, sepse përderisa kemi pranuar këtu për kundër moshës e saj, mendoj që nuk duhet jemi kontradiktor me vendimin ton dhe duhet ta trajtojmë si një konkurrente të barabart, sepse ajo vërtet meriton që në këtë garë të trajtohet barabart. Forca Kanita edhe bëje krenar shkupin sonte. Soni, Kanita është një ndër konkurrentet e mia të preferuara, pikërisht për atë energjinë pozitive që sjell në skenë. Dhe një ndër gjërat më të veçanta në fakt sot të performancës së saj ishte stili që solli në të kënduar, që kishte ato frazat e shtrira, pastaj këndonte edhe me një flow pak amerikan, me një stil amerikan ato gjatë shqiptimit të fjalëve, dhe më pëlqen shumë kur ti vjen edhe me performancë në skenë. Duke shumë bukur. Alban, Pandi si një producent dhe menaxher i thekur që është e ka sjell Kanitën kështu sepse ndoshta kështu po fillon ta shohi me këtë sy, të veshur me lek. Nëse e merr Kanitën, po e fabrikon. Nëse e merr Kanitën në menaxhim, jam i bindur që ato leke do t'i bien kështu nga qielli edhe kudo ku ecën. Do të shndrohen ndoshta në fustana gjatë kështu me. Po. Unë vura reja, ama Pandi që tek ekrani i fjalë nuk ishte asnjë 500 çe. Pse kështu? Deri te 200 çka kishte. 100 çe, okay. Jo, mbrapa flas. Gjithsesi, un kam qenë këto javët e fundit paksa si në tur profesional në Maqedoni, në qytetet shqiptare në Maqedoni, dhe kam prekur vet këtë suksesin e Kanitës sidomos atje. Është bërë ikon, të gjithë flasin nga të moshuarit deri te më të vegjlit. E duan, e adhurojnë, është edhe shtysi i madh që shikojnë X Factor, dhe aty u binda që realisht ka shumë dhe shumë fansa, dhe votat që i merë janë realisht reale dhe i meriton. Më thot mua se është shumë e mirë, edhe është fëmi pasaj në fund të fundit. E don do njërë më thot mua se këputet kolaj, dua dhe i tjetër unë. Edhe një tjetër? No, Spandi. Edhe do t'i jap nga një se cili pranëtarëve të juris që që ti korruptoj. Do t'i kthesh Pandit një nga një pastaj, kujdes. Menaxherit. Pandi është shumë mirë, do ta kesh rrogën ti që i bën parë të fustane. Kanida, të të bëj një pyetje. Cila është monedha europiane? Euro. Po këtu në Shqipëri, çfarë monedhe përdorim? Ndërsa ti kemi dinar. Denar. Mos ta ngatrojmë me qinjet. Të t'jap dhe një lajm të mirë, Kanita. Pavarësisht se Exona u eliminua javës që kaloi, ajo do të qëndroj këtu sepse është bërë pjesë e stafit të Gjeniu të Vogël. Me qënë se ka dhënë një kontribut dhe kujdes të jashtëzakonshëm për ty, është mësuar gjithë sa e kohë të punoj me fëmijët, kështu që ka filluar punën të punoj me fëmijët dhe është një mësuese e jashtëzakonshme. Nesër publiku shqiptar në televizionin Klan në orën 8 të mbrëmjes në orën 20, fillon episodi i parë i serialit më të suksesshëm të talenteve të vegjël Gjeniu i Vogël. Sukses e Pandit edhe kolegëve.